Mirë mjë, si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koha për të zgjuar. Qëfar tonë në faqet e tyre të para, gazetat e ditës së sotme. Gazeta Panorama, si e lëtitu të lista e re, legalizimet, familjet që marim tapin në eshtëpis. Zbardhet lista re me familjet që marim tapin në Tiran, Fier, Korç dhe Pogradec. Gazeta boton njoftimin e kadastrës me emrat e përfituesve të lejes e legalizimit dhe procedurat përfundimtare. Kontrol medjës, shkarkime dhe gjoba për administratën. Shfarfshijet pas dy ligjeve të para të qeverisë rama 3. Kompetenës administrore të agjensive për median dhe dialog dhe bashqeverisje. Seansa maraton, gara 20 orëshe në kuvend, kush janë deputetët me fjalimet më të ndjekura në rjetët sociale. Të përndjekurit lista me emrat e përfituesve të kësti të tretë. Inskenimi si në filma. Italiani i diegur në puk rinjallet në Itali pas 8 muajsh. Për shkollat, debati për vitin e ri shkollor, pritet me orë të shkurtuara njësoj si vjetë. Nga pëntor në hekurull të vlerësimi e në verit, rëfimi Mirush Kabashit, si undryshua batuta të filmi Dora e Ngrot, aktori malë të regon peripecit e karierës, si u zgjodh student të kartet, persekutimi për shkak të dajave dhe rikthimi në kinema. Një opinion nga Gjens Polon bën titullin Pse jam për kongresin e jash zakon të partis demokratike? Projekti i shpresës e i besimit ende në pritje. Gana unë shundi, vetëm idealistët mund të bëjnë Shqipërin. Galeoni dhe Pepo triathlon lëbeat për një zemër të shëndechme i antituit e faqesë parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Shtetet e Bashkët Amerikës, kritika Bashkimit e Europian për Balkanin, presim integrim më të shpejt, Shqipria përparim me reformat, kreju i Parlamentit e Europian, do të cilin në antarësimin e shpejt në Bashkimin e Europian. Gabriel Escobar, të këthe është 20 vite më vonde, të shorë sa pak progresë është arritu në këtë drejtim, është disi shgënyuese. Davide Sassoli. Rezultatet e arritura rezultate janë inkurajuse. Ne vëm bast për antarësimin tuaj në bashkimin Europian, ma dje edhe me ritme më të shpejta. Inaugurimi, Rama publikon pamje nga Grand Gala, teatri shpres për vendin. Kryeministri premtoj dyfishim të rogave të solistve. 5 vite rekonstruksion, kreu i kjeveris, kushtet të reja dhe dinjitoze për artistët. Ka fatos që qoli, bëtë të opinion ditës me titull qeverisja me fityr njërzore. Nga erion dasho, programi rilinjës për shëndetsin, nga ndërzimi artificial të ekë Amerikanët në Vjetnam. Hetimet, Mateo Messina Denaro, ku është bosja aktuali Koza Nostrës, një ndër njërzit më të kërkuar në botë. Njarja në lushnje, vrau bashkëshorten dhe veten, flasin të afërmi dhe thhinjët, nuk dinim gjë për problemet me styre. Dokumentet ishte përndjekur i zbardet lista e re me emrat e 6.280 përfituesve. Legalizimet kadastra zbard listën e re të pronarve në Tiran. Publikimi kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periud 30 ditore. Bën një aplikimi në i Albania për të marrë tapin në kamës dhe vorë. Nisot festivali, Udinir dhe Sagi Bernstein, viral një film për të drejtat në karantin. Live pages, Rovin Laro, reziku nga variantet e reja të virusit për balë pasiguris nga vakcina, janë tituj të faqe së partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, zaptuesit autonomis krabitës të studentve ku shkojnë 70 milion dolar që grabitën gjdo vit si të ardhurat dytësore nga universitetet publike, dhe pse shteti u paguan rogat, godinat, ujnë, dritat, telefonat, makinat, sekretarin, roje dhe gjithë shka tjetër. Vendi është në krizë, por qytetarët janë të detyruar të paguajnë. Minatori i blokuar në galeri, shteti ka kapituluar para mafiozve dhe oligarkve të kromit, kushtet e punës e minatorve si në mesjetë. Milionerët e kjeveris, Gjalçka betohet mbi kushtetutën me Salvatore Ferragamo, 379 euro rrit. Me rog 170.000 lek, blijet shtëpi 300 milion. Tokë e malkuar nga nafta, banorët e zonave naftëmbajse të jugut jetojnë mbi Florin, për povdesi nga varfëria, melanomat dhe nga mushkrit. Frank Shkreli, ish drejtori zërit Amerikës për Euroazin, do të në analizën ku të tjera trajtojnë. dy pjëtje dhe një thirje për parlamentin e ri në Tiran dhe për diplomatët përëndimor atje. Kur do të dënojnë zyrtarisht krimet e regjimit komuniste në Verhojgjës dhe kur do të deklarojnë distancimi zyrtar nga i regjim gjakatarë? në munges të drejtsis ligjore të pakët si obligi moral për një demokraci normale në Shqipri, diplomatët për një morë duhet të distansojnë dhe të denonsojnë punësimet e sotme në postet të rëndësishme të politikës, drejtsis dhe administratës të ishtë persekutuarve të regjimit. Ka profesor dr. Zamira Qavë, bëtojt opinioni si po degradon kërë shëqëria jonë, shikoni arsimin. Ka sejmen Gjokoli, Ermioni Mërkuri, Diva Polifone e Bregut, Ja si grabitën turistët në Shqipëri. dhjetra hotele në qytetin e Durësit u vendosin turistëve të huaj dhe atyre nga trevat shqiptare në faturën e hotelit edhe taksën e qytetit, e si le varion nga 2.5 dhe në 5 euro për një person. Gjergje Rebara, rilind Ministria e Propagandës, Ja si do funksionoj agjensia e si le do të kontrolloj gjithë administratën për emërime dhe shkarkimet nga puna. Dosje, vepror Hasani, si i ishpëtoj selim morja ekzekutimit nga nevzata znedari i një sitit gweril të Korqës, familje në të cilit e kishtë mbajtur me bukë. Dekorimi nga presidenti Meta i një rilë që ndërtoj birën Korqa, hapi spitale e shkolla dhe detyroj bankën vjeneze që interesit i paguaj me Florin. Mozaik dhe aktualitet, foltoria, berisheft tërmira demokratë të fjerit ditën e martë në orën 18. Gjiknuri, suksese e qeverisë re, sfida jonë është shmbajtje e premtimeve. Amasadori Pitarka, Jurufej Nën Terezën, ku shesoli në Shqipri, Radiogrami Ramizit, Okëbëja dhe Amerikanët. Formimi brigadës të 22 sëllmusa dhe luftimet nga peza në Visegrad Mjekësi, së e veshkave në shtazëni dhe sensorët e zemrës, janë tituj të faqës të partë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjalla, 1990-2021, shfarë tragojnë për plasjet e ambasadorve Amerikanë me politikanës Shqiptarë. Shpallë e non grata e saliberishës nga shtetet e bashkohet Amerikës nuk është për plasje e pare ambasadorve Amerikanë me politikanës Shqiptarë. Nga Christopher Hill në vitin 1990 dhe derit e jurikim. Një gujt diplomatike në 31 vjetë të raporteve mes diplomatëve Amerikanë dhe politikanëve më të pushtetëshëm në Shqipëri, Nano, Berisha, Mejdani, Majko, Meta, Rama e tjerë, me të cilët është ndjekur një regull, kush është ndeshur me shtetet e bashkohet e Amerikës, jo vetëm ka humbur, por ka patur jo pak pasoja. Foltoria, Berisha pas tiranës kap jugun, kërkon shkarkimin e bashës. Pas tiranës, ishë kërëministit Sali Berisha do zhvilloj aksionin e radhës kundër luzim bashës në qytetin e fjerit. Në turin e njësër, po tenton të afrojë sa më shumë antarë të partijës demokratike për të arritur në shkarkimin e kryetarit basha. Gazë Sjelsi, shtetet e bështot e Amerikës diskutime me kjeverin e Kosovës dhe Macedonin e Veriut. Pandemia, epidemiologja Amerikane në Shqipri, merë vaksinën, është e sigurë. Kultur, Shentja nën në interes, shkruan Eda da zhiti. Portret, Sofia Loren, shkëllqimi divës italiane në një qindë filma. Shëndeti, një test gjaku për të zbuluar 50 loje kanceri. Stilet e jetesës që parashikojnë plaket të sukseshme, janë tituj të faqës të parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, ekskluzive, kujtimet e doktor Sabit Brokajt. Historia një antiblokmeni përse e kriminalizoi skenarin kur ata që do të linin për shtetin së pari nuk ishin kundë në ndryshimit të sistemit dhe së dyti ata vete vendosë në krya ta saj partia. A i përherë provokon të ndryshimin, kër njeri, mbartës ja i shumë veseve, i pabes, pa ide dhe parime, shpifës e tjerë, shkatroj gjithë shka, ekonomin, ushtrin, arsimin, akademin e shkencave, drejtsin, teritorin e tjerë. Një pjëtje e parakoshme, Kusht do tjetë pasu e si Edi Ramës në partinë socialiste? është titulli një shkrimi nga Bedri Islami. Kjo socialistët mos të ndodhe në anarkin që po kalon e djathëta, duhet të mendojnë seriosisht për ditën kur do duhet të zëvënsojnë politikanin e djathë të konvertuar në socialist. Nga po vjenë vale e rritjes së qmimeve në vend, sa do të vazhdoj? Rinjallet pas të të muesh italiani që u shduk në puk, mister arsyet. Nesër a fati fundit, gara për maturantët, ja kur student duhet të aplikojnë në raundin e dytë, konkurimi. Telebingo shqiptare, shmimi madhë shko në shkodër, në javë luet edhe për makinë, në rogën dhe dhuratat, janë titujt e faqës e farë të gazetës Dita. Gazeta sot në faqën e farë titujt Fatos Klosi, Shtetë bashkuat Amerikës e duan berishën para drejtsisë, Dosja me prova pritë të përfundoj në strukturën e posaq me antikorupcion, koha që prokurorët të tregojnë kuraja. Frok Qupi dhe Petro Koqi, hetimi penal në i berishës i pashmangshëm, ish kreu i shkreu i Partisë demokratike është karte djegur për Amerikanët. Prokurorët e strukturës posaq me antikorupcion, mi 200 dosje të reja korupcioni në duar. Shtetet e bashkëtojtë Amerikës jelin tre agent të FBI-së për të goditur e emrat e zhytur në afera, angës në politikë. Rama fut në skaner të gjithë administratën, ngrijet agjensie si le do të monitoroj punën e shdo institucioni, zbardhet ligji. Këshillë i lartë gjyqësor shkund gjyqtarët, unë dalon telefonatat gjatë gjyqit, gjatë të gjyqit dhe kufizon aktivitetin në rjetet sociale, val kritikash për shkeljen e kodit etik. Në prak të vendimit për metën shtohen vizitat në kushtetuse, Pas jurikime dhe ambasadorja franceze i shkon në zyrë, tushës. Shtetet e bashkuet Amerikës ultimatum Bruxelli të hapë brenda vitit negociatat me Shqiprin. Pas arsi i palmer, jemi të shgënyër, bol me zvaritje. Përgjimi dhe jeta private, shërbimi informativ shtetror, zbar detajet e verifikimit të gjyqtarve, prokurorve dhe familjarve të tyre. Mi tremi emra në skaner. Miron Kotani, në skena duhet të dominoj muzika shqiptare. Në 30 vite ka munguar promovimi nga shteti, jemi me hapin e breshkës. Rapo Taho, kampionat i ri me sëmundje të vjetër, reja shumë i vjetër për komtaren. Komend dhe analiz, nga Yuli Meqe, Berisha Hipur mirosinantin e Don Kishotit i shpal luft Amerikës për të vendosur pachen. Nga Pandeli Bardhi, komandanti u priu shokve në luft drejt fitores, Ata e drejtuan drejt gjotinës. Mark Gjoka, lahuta shqiptare në 150 djetorin e lindjes sa atë janë tituj të faqës e partë të gazetës sot. Gazeta tema në faqën e partë së titujt tituj të reale pse shtetet e bashkohet Amerikës aktivizuar non gratën. Haresa e mbështetësve të Berishës. A fiton do të partijet demokratike me Amerikën kunder, pyetje që përplasi andibetjen me preqë zogajnë skepticizëm për agjensin e informimit, dilemat për strukturën dhe funksionin, këthim pas në kohë. Drama e të mershme e muharem plakut, mbushet dite gjasht në nërënojët e minjerës. Rritet numri viktimave me Covid, humbin jetën 76 qytetar që nga fillimi muajt shtatorë. Betejet heroike për shkodrën në rolje sa pasht të pashtë toptanit dhe Hasan Riza Pashës. Nga të mero baze, po të të artikulli pëse berishizmi është enverizmi i ri shqiptarë. Nga Alfred Peza, pëse do të dështoj foltoria e saliberishës? Nga Astrid Patosi, as lulli nuk as gjedur Amerikën dhe as kërë fundit bashën. Nga Aranit Muraci, kur do të qlirohet për fundimin Shqipria nga pushteti dhe pushtimi i gomarve? Antena brenda familjes, Bilushi Metës shpjegon njitjen e Metës në malë të tomorit, janë titujt e faqe së partë të gazetës Tema. Gazeta MAPO në faqen e partë titujt projekt ligji, shfarë përfitojnë fëmi e të rëndëve në kryet të detyrës, do të përfitojnë trajtim financiar mujor, që logaritët në bazë të pagës mujor e më të lartë të prindit apo kujdestarit ligjor që ka humbur jetën. Zovëndës presidenti, Bankës Europiane rindërtim zhvillimit, ekonomia shqiptare, rritje më të ullët se mesatarja e Balkanit. Intervista, një val tjetër pandemike mund të ndikoj rënë në kushtet e udhëtimit nërkomtar dhe kërkesën e jashme për produktet shqiptare dhe mund të ullë fluksin e dërgesave të emigrantve. Projekti Gaz Amerikanët në diskutime me qeverinë e Kosovës. Reagimi, ndrojë Lincolnin me GMC. Kryeministria, makina e ramës me qera. Inskenimi, si u zbulua e vërteta e biznesmenit italian Davide Pecorelli. Nga është është cikli karikaturave nga mjështri Bujar Kapegjiu. Delir Kryeministror, është dyqitura e karikaturës së radhës. Nga genti qela, bëtojt opinioni epika e pika e ujeve të mëngjesit. Nga i mërë më e komenti një bab i keqë krimet e komunizmit, një therë për 50 vjetë, kur të baban, baba e se njohëm as në njohu. Arsim, dilemat e fillimit, për zgjedhja, më mirë mësim online se hiqë. Përvoj, shkolla është destinuar për të shpëtuar të ardhme në mira fëmive. Reflektim, shumë shkolla dhe diploma, për në shërbim të kujtë, janë tituj të faqës së parë të gazetës MAPO. Gazeta Liberale, lajmi më parë kalon nga Rama. Ndërvendimet e parët e qeverisë Rama janë kriimi agjensis për media dhe informim, që pritë të centralizoj informacionin në kshilit ministrave për publikimin dhe ajo e agjensis për bashkë kjeverisjen, që kalon nga platforma online me një në një ekstra struktur hetimore që do të vendosë penalitete për funksionarët publik. Berisha dhe turin e takimeve në firë, ish krej ministri, takimi do të zhvillohet për një parti demokratike më të bashkuar, më të fort dhe më të hapur. Ish presidenti Nishani, rama me makin luksoze 500.000 euro, parti demokratike pse hesht, ka frik, ka Eduard Zaloshnja bëtojt opinioni në qësët e Berishës deri më 2025, në qoftë të setë editoriali i shkruar nga Tom Mektag me të titullin rendi ri botëror që pëndërton Joe Biden. Ka ben andoni, komenti në kërkim të kohës o humbur të prust, por me ramën dhe bashën. 20 profesionet që do të marin hobë në 10 vitet e ardhshme. Në brësit gazetës liberale, sot është suplementi letra literatura, nga mugëtira e rëfejnjës të motshme të dritërimi i të sotmes, është titulli që vjen nga kësë suplement në faqin e partë të gazetës liberale. Gazeta Ex Libris, një vit në shërbim të demokracis, deri ditën kërë është të zua nga pushteti i kohës. Para 30 vjetës më 14 shtator 1991, në Elbasan u themelua gazete e pavarur Fjala e Lirë mbresa të kry redaktorit të sajtë të par, Bujar Hudri, i cilë është botus jo në dhe botus i dhe i gazetës Ex Libris në dytët e sotme. Rekuim për Librin, nga Gjëvejnë Leshi vjen shkrimi Libri Shqip për pëllitet dhe për po jep shpirt. Libri do të fshetat të burgut i visa zhjitit, botimi ri nga onufri, poezia burgut frym që këputi prangat, shkruan doktor Luan Topqiu. Kolici modern mes romantizmi dhe realizmi, shkruan nga Andreas Dushi. Nga Enver Kushi, libri këngët e qamve, dhe një homash për albanologun Wilfred Fiedler. Nga Jean Guichard Meili, një vizit në bibliotekën komtare. Pjëtsori, librat e jetësime. Sot përgjigjet, Durim Taci, libri që më vjenë turp që nuk e kam ledzuar, u Lixi dhe në kërkim të kohës humbur. Me gjithë se ledzimi ka së vite, e ndër nuk e kam përfunduar. Nga doktor Bledar Kurti, botohet e seja, qëfar është arti? Nga Sabajdin Cena, studim që përligjë qensin e veprimtarisa Anton Qetës. Anton Nik Berisha, vepr Anton Qetës përligjë qensin e të rëshgjimi son. Studimet e gjus dhe letërsi Shqipe në Beograd pra një qindë vjetorit të temelimit. Bisede gazetares Mimoza Asani Plana me studiusin e rita albanologjistë në Universitet në Beogradit, Tomislav Perusic. Bibliotek është rubrika ku botojnë kryimet nga Shqiptar Oseku, Togu. Nga Shazime Meti, asë nuk është si është. Nga Roland Gjoza, Zhulieta Gujqardi. Padrë Gjeqfishta, e kështu linë poezia. Dante, Sonete, Pol Milo, shkrimtari tavernave dhe shkrimtari qudicëm, janë tituj të faqës të parë të gazetës Ex Libris. Gazeta Nacional, drita e përjeshme që hetë drita qomo është një vështrimi doktor Bujar Leskaj mi libri në drita qomës botuar pas vdekjes, e meriton një vend në antologjinë e plakve. Editoriali nga Flamur Bushpapaj titullohet Koa është për një të djathë të rejtë bashkuar. Ka profesor Gjellar Zeneli, Tetov, Ismail Kadare, zëri universal kundur totalitarizmit Katër vila shqiptare me 1912 në dominimi shqiptar në Balkan. Nga Klara Kodra, vlera njose dhe objektiviteti një biografie. Në qerdhen tjetër, poezin nga Ferik Fera, poezin nga Sinan Kërpashi vir me titullin me vështrim nga Liria, poezin nga Hela Tekali në përktimin e Albert Nikolaj në Bruxelles, Ika nga Parisi, tregim nga Konstantin Dhamo, djeli i ftot, lirika nga Rakela Yzeiri, Zoga, reziku i zhvillimit i një shakjëria apatike, nga majlinda Sota Mullaj, muza poetike Budjane, një festival që po mërti pare të një shkolle poetike, janë titin në faqen e partë të gazetës nacional. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë sjell titujt Kuksi merr komandën. Partizani tërbon ramën. Katër barazime fotokopje në javën e dytë. Fitojnë vetëm veri lindorët ndaj kastriotit. Zbardhen kritikat e drejtorit në korqë. Që shkjo më. Vlasnia dhe tirana shfrynë ndaj varit. Te uta bën kampionen. Replika, idiot në të Hoxha i përvishet balgjinit, po fyën edhe kolegët. Presidenti Bardi, Dinamo u dënua ndaj Lachit, duan vetëm drejtësi. Uzuni mrekullon me 6 gola, shkëllqen edhe muqi. Sulmuesi e si Beratas të ju rekord historik në Ungari, Ernesti gjenë rjetën me spektakl. Kategoria parë, bëllë si dekorabi në krye, Apollonia për shkumbinin. Pache në Torino, Milani kap juven, Alegri, tani i ponista asarohem. Serja, interjesht një trend, Dumfris, fitojmë titullin. Spanj, Vinicius Benzema, reali që mend Valencia në fund. Skandal në shkodër, ringu nuk mjafton në boks, plasë sheri me karige. Kategoria 2, Elbasani bind në start, luftotari ngecë me tensionit. Janë titullit e faqe së partë të gazetës Panorama Sport. Sot në studion tonë kam britur dhe një reviste e është në numër e sajtë të parë, News Bomb. Në këtë revistë, në numërin e sotëm, natyrshëm qëllet me një editorial nga bëtusja Anila Basha. Newsbomb Bomb do t'jetë bomb. Pse na duhet kjo revistë, shpjegohet në këtë editorial? Nërko në numërin e parë, botohen nërë të tjera materialet. Kriza e të djastës, vota, identiteti dhe kurba e përfajsimit. 1991-2021, analiza nga Afrim Krasnichi. Telefonata Berisha Basha, Argita dhe Zeni mbrohen vetë. Kush po e vjedh arin e zi të shqiptarve, shkruan fatos që qoli, milionat pa kontrol të after schoolve nga Esmeralda Keta, vlore e përgjako, rikëthim në vitin 1991 nga Ergjus Salushi, spiunët e radiotelevizionit shqiptar, dosje e sigurimi dhe rëthimet të kohës, një dosje nga Luella Miftari, një krye bashkjak për spak, dosje e korupcionit, visar zhiti me zhgënjimit politik dhe dhembjes për të birin, Erion Veliej, rival apo trashegimtari e ramës, vajze e mëngjezit, orin e bijej. Fushatën partin demokratike e bërë me të rinjë jo partjak, kam të sa filizat të reja dashurie. është një intervjiz të nga zetare Salida Cenej. Banane dhe kokain, një rrugëtimi për bashkët. Superliga Shqiptare, një kothere. Shkruan Retin Toka në prangat e modës nga Odeta Banusha, i kujtë zbom nga Kadri Vokopola, horoskop, që farë tonu për muajnë të torë, janë disa prej të titëve që të revisës News Bomb, që sot është në numërën e sajtë të parë. I urojmë ullë të mbarë revisës sëre, komunikimet sa më të shumëta me ledzuesit, që sot kërë revisës në të gjitha pikat e shqitjes, Dhe si gjithmon të anion, juftoj në numërin ton të telefoni 0522-302-53 për të sil këtu gjithë që gjukojmë të rëndësishme në këndvështrimin vështrimin qytetarë. Për më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe rikëthemi pas taj së rishë së bashku në studio.